Mazhoranca përplaset me ekspertët ndërkombëtarë për çështjen e imunitetit të zyrtarëve të lartë, propozimi projektit të BE-s për asistencë kundër korrupsionit, PACA, që parashikon ndryshim të kushtetutës për kufizimin e imunitetit, u vlerësua si krejt jashtë realitetit shqiptar, prej kryetarit demokrat të Komisionit të Ligjeve Ilir Rusmali. Analiza duket sikur bëhet në terr, duket sikur bëhet në laborator, duket sikur është një analizë, duket sikur ekspertët për të analizuar çështjen e Shqipërisë kanë shkruar dhe kanë jetuar 2-3 javë në Mars. I'm telling you this two points, you're not as an inhabitant of planet Mars, but as a former criminal. Hotelin gjerman që propozova e ofrova nga përvoja si gjyqtar, jo si banor i Hënës. Presidenti Topi tha se në këtë pikë duhet një kompromis i gjerë politik. Sistemi i imuniteteve është kthyer në pengesë për rritjen e forcës goditëse të luftës ndaj fenomeneve korruptive. Si gjithë ky proces duhet parë dhe duhet konsideruar si një sfidë e përbashkët, dhe për këtë kërkohet një vullnet i përbashkët. Ministri i Drejtësisë Halimi tha se nuk ka nevojë për ndryshime kushtetuese dhe fajsoi prokurorin për dështimin e dosjeve të zyrtarëve. Mekanizma për reformimin e imuniteteve mund të realizohet edhe pa ndryshime kushtetuese. Korrupsionin e bëjnë sekserët, e bëjnë biznesmenët, e bëjnë avokatët, policët, prokurorët, të gjithë. Askush nuk e pengon prokurorin që të përgjoj avokatët dhe sekserët, tek bëjnë pazarin e radhës për gjyqtarët. Por krye prokuroria Ina Rama u përgjigj se ky institucion e ka të pamundur, tetoi përballë imunitetit. Imuniteti që gëzon kjo kategori zyrtarësh dhe gjyqtarët është i panevojshëm. Është pengues për hetimin e rasteve të korrupsionit ndaj tyre dhe së është e domosdoshme të bëhen ndryshime kushtetuese për heqjen dhe kufizimin e tij. Socialisti Fatmir Xhafaj propozoi kufizim të imunitetit së pari për deputetët e ministrat. Procesi kushtetues dhe parlamentar për kufizimin e imunitetit parlamentar nuk mund të jetë vazh dhe praktikës së gabuar pa konsultime publike dhe as asistencë ndërkombëtare të mirëfillt që u ndoq nga ne dy partitë mëdha në momentin e ndryshimeve kushtetuese. Ndërsa antari i gjykatës së lartë Ardian Dvorani tha se gjyqtarët ndjehen të pambrojtur pa imunitet përballë politikës. Ndonse nuk kemi problem me kryen e krimeve të tjera ndaj personit e pasurisë nga ana gjyqtarëve. Nga ana tjetër, mbetet problematika komplekse me veprat penale të lidhura me detyrën, pikërisht atyre që përfshihen në konceptin e krimit të kollarëve të bardha.